Mas depois são vídeos que o retail acontece. Mas que as vidas, se for muito bom, se for mensagem do puxa, se for vender por fim e tu guarda dinheiro. Sim, Parkë kujtimet minë dhe që i kam, i kam nga që ato 7 let dhe që i kam në një të gjimnazën për të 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 të. Dhe shiroj që ai gjimnazën në 200 të gjimnazën, të pon dhejtë se ai e këtë shumë në gjimnazën. Besoj se në një farmase kjo është arritur. Zonë, inshallah, zhvillohet e vërmash. Falenderit. Po një jam i fatë të më përkës.